Ramush Haradinaj e ka hidhruar fort në kryetarin e LDK-s Lutfi Hazirin. Ky thotë se nuk mund të pranoj akuzën e shefit të qeverisë, kur të premte në televizionin publik deklaroj se subjekti i tyre politik po punon kundër liberalizimit të vizave. Si pas Hazirit, nuk është në regull të thuhet se ata po bëjnë antifushat tek Partitë Popullore Evropiane, që këto të fundit të mos e përkrajën heqjen e vizave për kosovarët. Fakt është e kundërta, ne jemi të punojmë në mënyrë aktive me ndihmu Kosovën, edhe në nivel evropian, këtë rast, me institucion evropian, ashtu si që kemi ndihmu në nivel mrenshëm, duke votu ligjin për demarkimin e kufirit me Malazez, duke ndihmu në agendën evropiane dhe plëcimin e kriterive teknike që qeveria e Isa Mustafës i ka realizu. Haziri thotë se mos plëcimi kushtit për luftimin e korupcionit nga ana e qeveris mund të jetë edhe shkas i këtyre deklaratave të Haradinajt. Mendoj që ma shumë ka paralajmërim prej frigës e shtyrjes eventualet marrës datës. Si pas ti, me këtë gjuhë që po përdor pozita ndaj opozitës, të ta hum përkrahje në të ardhmen. Blanko, mështetje nuk ka më, në asë një formë, dhe ashtë ma keqë kur kjo raport përndërtohet në mos mirë njohje politike, në një raport mos mirë njohës politikë që ne nuk e kemi prit nga kjo kryeministër. Si pas Hazirit, problemi qeverisë është brenda vetë kabinetit të saj, pasi ka numër të madhë të zëvendës ministrave, andaj duan të tërheqin vëmendjen diku tjetër. Nën kryetari LDK-s, partia së cilit është antare vëzhguese në PPE, që nga 2012, thotë se shpejt do të marrë pjesë në kuventin e këtij organi që do të mbahet në Varshavë, e ku tha se do të vazhdoj lobimin për liberalizimin e vizave.